Me avokatët, por edhe me prokurorët, nuk është i qiknaqur edhe dëshmitari i radhës i zyres së prokurorit të specializuar në gjykatën speciale. Skender Zhitia, gjatë dëshmisë së tij, tha se këtat fundit kanë shkoqitur fjalë dhe fjali nga libri i tij, të cilat në opinion më pas kanë përcjell mesazh të gabuar. A keni botuar një edicion të dytë të librit tuaj, zona operative e Lapit? Keni botuar të edicion të dytë kohët e fundit? Po e kam ribotua në vitin 2023 pa ndryshime. Arsia e ribotimit është fakti që nga kjo dhomë avokat po edhe prokuror kanë shkoqit fjalë dhe fjali nga tonsia e libritim, të cilat në opinion e kam përcjell një mesazh të gabuar. Derisa në Hag,